të kemi përzgjedhur në një rubrik tjetër. Mund të vini, ju lutem, këtu të flisni për karrierën tuaj. Në fakt ishte shumë e vështirë kjo pjesa. Zakonisht jam unë ajo që ndëgjoj të tjerët të kësa tregojnë për vetën e tyre. Po, ne kemi po. Qëllimin që t'ju nxjerrim në një rol ku nuk jeni ju gjithmonë. Patjetër, pëlqeu kjo sepse ju gjithmonë e kam këtë mundësi me fol diçka për veten. Edhe ishte këtu vështirësia me zgjedh fotografi që me përfaqësu edhe një mesazh edhe me tregu diçka të rëndësishme për jetën tim. Fotografinë e parë e zgjedha prindrit e mi, sepse derisa u lumtoja një jetën time, pa diçka më të rëndësishme. Fal. E kur qa një psikologë që gjithë çfarë ka dëgjuar, kjo do të thotë vërtet diçka. Po, është, unë kam dëshirë të isha njerëzit të lirojnë emocionet dhe mos t'im shefin ato, sepse kështu, kjo na bën mirë neve, kur për momentin ndjem një emocion duhet ta shfaqim atë. Nona është rrit pa njën imprint, edhe është një histori që nuk e ka diskutu shumë, por unë e kam ditë. Andra e saj ka qenë me u shkollu. Po për shkak të pamundësisë, për shkak se është rrit pa njën imprint, pa babën, nuk e ka pas këtë mundësi edhe jo ka shërbyn do shta si motiv për mu, sepse nona edhe të dy prind faktikisht më ka nështy shumë që unë me u bën jetë një femën, shumë e zoja që ka me qenë e pavarun, po të njëtën ko ka qenë një mesaj që gjithmonë duesh me ndërtu vetën tane, po mos me lanë anash familjen, duesh me kriju familjen, sepse familja është gjithë shka. Më thonë, me këtë mision jëm rrit, edhe gjithmonë kam qena jo vajza që ka punu fort, edhe ka pas një mbështetje të jashtë zakonshme prej prindve të mi. Në çka do që unë ka marrë një vendim për karrierën time, me shku dikon jashtë, me një trajnim, me majë trajnime, jashtë aty në mësimeve që kemi bo në shkollë, ose qka të qoftë ka qenë e pa diskutush, me asë njerës është vanë diskutim a e pjesë. Gjithmonë unë e kam pas atë dherë të hapën edhe gjithmonë kam marrë asë i vendime. Kjo më ka bo mu sot kjem kjo që jam, sepse vetëm pa një përkraje nuk e kësha rritë pozitën teme në profesionin teme ku jam sot. Dhe gjitha femrat ka nevoj me pas këtë përkraje, sepse jo vetëm femrat, faktikisht, edhe meshkujt, por gjatë profesionit tem, kom pa që me të vërtet femrat ka nevoj me pas në mbështetjen e familjes, sepse njëtë që shkemi marë na në fëmiri, mbështetje, përkraje, si njëtën kemi me kërku njëtë kur do që jemi, edhe ku do që jemi njëtë, qoftë në familje prej partnerit, qoftë në një punë, në të ardhmen, edhe gjithku në shëqëri, na kemi me kërku atë pozitë që e kemi pasë në familje. Unë faktikisht njëtën e kam kërku, edhe gjithmonë duke qenë mirë njës për këtë prindve të mi. Atë ëndër që nëna juaj nuk e ka realizuar për vete, është shumë e lumtur që ju e keni realizuar. Pra e shetë tek vajzë e shetë. Faleminderit. Faleminderit shumë për këtë histori. Faleminderit. Mund të kalojmë në fotografi tjetër? Po. Atë përkrojën tjetër tashmë të një familje e krijume, gjithmonë e kam gjetë e bashkëshorti. Nuk është asnjëherë lehtë me kriju familjen edhe karrierën në të njëjtën kohë, sepse të dyja të kërkojnë shumë energji, shumë punë edhe shumë përkushtim. Unë kam një personalitet që kam dëshirë me i bo gjanat mirë ose heqë. Kjo ka njëherë ta vështërsën shumë procesin, duke dasht me qenë edhe nanë shumë e mirë, edhe profesioniste ose studente shumë e mirë. Nuk ka qenë gjithmonë shumë letë, diçka është dasht me lanë dikun mangut. Po për këtoj kam pas një përkrajet jashtë zakonshme të bashortit. Ato që thash e kam kërku një bashort që të përkrajet, ndoshta edhe e kam gjetë për këtë arsye. Kjo fotografi është djali im dhe jam unë në diplomimin master në Universitetin e Prishtinës. Pse e gjitha këtë fotografi me tregu këtë sfiden,
që është vështirë me i bot njëjtën kohë, ishte afati i parë i janarit i provimeve në master, edhe unë e kisha djalin e vogël shumë cmut, ishte në spital. I kisha përgadit provimet, po pikresht kur duhej me u fut provimet, djali bashkë ato ditë ishte në spital. Edhe unë u dorzova me një temperaturë shumë të lartë që nuk i zbriste prej terapisë, mjekëve kishë një ftofje mushkëri. Bashorti tha, çka do me lënë na fatin me tik? Thash, atë që diskutohet, është fëmija jam, më shëndeti fëmijës tem, afatin e zo, afatin tjetër, unë i kam përgadit ato provime, kur do, kam e shku edhe kam i dhonë. Tha, jo, kjo atë që diskutohet, mësë me shku, tha, unë jam këtë, ti dush me shku mi kry provimet. Edhe unë ala për një moment, tha, fëmi, ne kishim në djalin e madhë, edhe nësari, tha, është, ka qenë smut 100 herë, i ka kalu, okej, në spital s'ka qenë, po ka pas situata kur ka qenë shumë i smut, edhe kjo ka me te i kalu, tha, i kalon e këti, ty pse me t'ik një afat 5 provime. Më bani me mendu, thash, okej, nëse jam shumë e sigur të me talon t'y ndorë, unë shkoj për ndryshe jo, edhe vendosa me shku në provim, rësol, ndështa përshkak se nuk i dhash ma shumë rëndësi aty në provime në kuptimin e stresit, nuk i mora ma me shumë stres, shkova sa me hi edhe me i dhonë. Ishte nështa hera e parë që gjitha provimet i kom marrë me notën 10, që 5 provime i kom dhonë për një afat edhe prej spitalit kam shku në provim, me nota 10 edhe ke një sfide fitume dhe djali ma ndeje të i kaloj, po ke një lumëturi për mu që që su dorzova dhe një falenderim për bashortin që... Pas këto vështërsie vjen edhe qlirimi, prabë. Pa tjetër. Kjo është e rëndësishme. Faleminderit shumë për këtë histori. Dhe këtu është? Fotografinë e tretë, unë mundova me lidh me atë misionin e partë familjes temë që unë me qenë e sukseshme me i bo krenar ata. Është një krenari për mu. A është kjoj laboratori që ne e reklamojmë, apo? Që ta bëjmë me dje, pra laboratori Olive. Që pëjmë bështetur, një soli libero. Falimderit shumë që nga kemë bështetur, që nga filimit. Falimderit shumë. Falimderit. Po e shenit që po flasim për mbështetjen dhe gjithë faj e është të fillon të prindrit e mi, sepse ata më kam su që duhet me mbështet njerëzit, sikur se më kam bështet ata mu. Sët jam shumë krenare që kemi arritë me shumë bashkëpunëtor, me ndërtu një institucion që është Olive, i cili më bështet e kom përzidhë qëllimisht një fotografi me femna, përshka këse kam shumë dëshirë me, jo pëse jam feministe, por duke pa që jo shumë më bështetet femna, në profesionin teme, kom pa sa rëndësishme është bështetja e femnave, sepse sot femna durojnë shumë qka vetën se se ka një përkrajet familjes vetë dhe kisha dash që kjo më stjetë kështu. Olivi ka rrëth 80% të punëtorve, stafit vetë femna, kjo më gëzën shumë edhe më lumë të rënë. Është një institucion që tashmë gjithë e njojnë, ka arrit me kryu besimin e qytetarve, sa i përket gjitha shërbimeve laboratorike, por jo vetëm, institucion që poshtrihet gjitha ndenë për Kosovë me standarde evropiane, që ndoshta nuk po du tashmë me përfshi këtë pjesën e marketingut të kjo, por që është një krenari dhe një mision i përmbushën prej asaj fotografisë partë. Aty ju ndër tjerash edhe punoni? Po, unë aty punoj si psikologe klinike dhe ndo njerë përzim nga pak të këto punë të menagjmentit, si puna e mbështetjës femnave ose gjonë të nxashme të marketingu. Dhe bëni mirë që përzihemi. Atër, falimderit shumë që ndave me ne këto histori dhe këto rëfime. Falimderit shumë bëgjitha dhe për emocionet që na i solët. Falimderit.